Miqtë të Pushimon Top, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Takohemi edhe sot nga Vilipoja e bukur e mrekullueshme e Vilipoj me peizazhin fantastik. Me detin në sfond, aktivitete sportive, ujore, plot, sa të doni dhe të gjitha arsyet që tashmë ju a treguam, ju a parashtruam, ju i pa dhe kuptuat sepse ne e doni me patjetër me të gjithë ekipin e Pushimon Top që të qëndronim këtu për të parë dhe eksploruar jo vetëm bukuritë përreth Vilipojës, por edhe gjithçka të bukur Veriu e ka, jo vetëm në natyrë, por tashmë edhe në shërbime dhe akomodim. Edhe duket se Adriatiku, pra e gjithë kjo zonë që lag edhe këtë vijë bregdetare, po fillojnë që të ofrojë alternativa pafund. Në fakt njëra prej tyre do të jetë edhe sot që do të hapim programin që unë jam kënaqur shumë dhe duhet thënë tjetër përpara se të shkojmë tek materiali i parë, që duket se Vilipoja ka një verë shumë të freskët. Kemi qenë duke e komentuar madje. Shumë freskët, gjithçka na bëri përshtypje sa po mbërritëm këtu, ishte fakti që nuk ishte fare nevojshme që të ndiznim kondicionerët. Freskët gjatë ditës dhe freskët në darkë, e ku ka më mirë se sa teksa pushon, të bësh një gjumë të qetë, pa kondicioner, por me freskin që vjen nga pengjeria apo nga balkoni, ku përveç detit të shion pikërisht edhe yjet, edhe hënën, edhe mbrëmjen. Me gjitha të, ju e pa që Vilipoja kishte një atmosferë të bukur edhe në darkë, kishte muzikë, kishte ambiente, bar apo restorante të cilat ofronin mundësinë për të gjithë për të shijuar. Për gjitha grupin. Dhe jo vetëm kaq, familjarët gjithmonë e kanë gjetur veten, tashmë edhe më shumë, për shkak edhe të faktit që Vilipoja ka tashmë struktura të organizuara ose guida, siç ne i quajmë, të cilat ofrojnë edhe mundësi për të eksperimentuar, për të mësuar edhe shijuar detin edhe nëpërmjet sporteve. Dhe me që jemi tek sportet, ky do të jetë dhe materiali i parë, aventurë, adrenalin, e kishim këtu, e kishim në Vilipoj. Do të bëjmë windsurf, që doja kaj shumë, sepse Ori në fakt e kishte bërë si eksperiencë, e kishte ndalur. Unë e kam provuar që prej vitesh windsurfin, edhe kisha një farë eksperiencë, dhe sigurisht që ta propozoja unë, në Pushimon Top, ishte disi më le, duke që se kisha eksperiencën. Çështja është që... Po edhe ndjesia është më ndryshe. Si vjen për ju? Kjo është çështja, kur nuk e di, nuk e ke provuar, ashtu ndodhi me Florin. Kështu që jo të gjithë eksperiencën e Florit, sa ko ju desh për ta mësuar, a ja doli apo jo që ta ngrinte velën dhe të ecte mbi ujë me tavullën e windsurfit, do ta ndjekim bashkë nëpërmjet materialit që vjen tani. Pak gjëra janë për të mësuar, windsurf i quhet sport që është sport i thjeshtë, por jo i lehtë. Që do të thotë që janë pak gjëra për të mësuar, por ato që janë për të mësuar duhet të mësohen në mënyrë korrekte. Pse ke gjithkohën më zotëri që më thua mua, është e vështirë, është e vështirë, është e vështirë. Me vërtetë, jam fillestare, provoj për herë të parë. Vështirësia sot qëndron faktin që sot është një ditë me erë, ku të gjithë që kemi ardhur jemi që kemi vite që provojmë të sport dhe që për fillestarët është e vështirë për ta provuar. Për fillestarët, plazhi i Vilipojës është perfekt, pasi era këtu është relativisht e lehtë. Mjetet janë të tilla që mund ta mësosh shumë shpejt,
por natyrisht janë një ditë si kjo që është më e rëndësishme. Një ditë do ta provojmë, të shohim nëse mund të jemi të suksesshëm edhe një ditë të tillë. Absolutisht do ta provojmë, gati jam. Ky është më the një surfboard i cili është për fillestarët. Është për nivel fillestar, pra që mundet që të mësojë çdo kush që s'ka provuar më parë windsurfing. Çfarë duhet të kem parasysh për orientimin e velës? Ishme që duhet ditur në sportet e ujit është drejtimi i erës. Pra ne lundrojmë erën, asnjë nga mjetet tona që ju shihni këtu nuk është motorike, ne nuk përdorim asnjë gjë me benzinë. Të gjitha shfrytëzojnë natyrën, shfrytëzojnë fuqinë e erës dhe natyrisht dëmendjen që e vënë në përdorim erën ashtu siç duhet. Pra, ajo që duhem të dim së pari është drejtimi i erës. Nga na vjen drejtimi i erës? Dhe ndryshe nga sa e perceptojnë ose mendojnë shumë persona që kujtojnë se me sportet e ujit ne lundrojmë erën, pra na merr era, nuk është as pak ashtu. Ne mund të shkojmë cilin do drejtim që duam, por me windsurfing apo kitesurfing apo të gjitha mjetet e erës, lundrimi kryhet në një përgjithsisht në një kurs i cili është 90 gradë me drejtimin e erës. Mrekulli, jam gati atëherë për ta provuar. Më duhet ta heq bluzën? Jo, se shoh në fakt që të gjithë po e mbajnë bluzën. Ne më premton që nuk do biesh, në ujë mund ta mbash bluzën. Të vërtet shumë mirë. Faleminderit shumë. Si quhesh? Unë quhem Miriam. Miriam. Sa vite ke gjithashtu bën kështu? Po, surf, windsurf po. Windsurf. Nuk kam shumë vite, 3 vjet kam që e kam provuar windsurfing. Është një sport shumë i bukur, shumë elegant. E vërtet. Edhe është i pëlqyeshëm dhe mund edhe Shqipëria ka shumë mundësira për ta zhvilluar si sport. Në cilat vende e ke provuar? Vetëm Velipoj? Unë e kam provuar në Borsh, në Velipoj dhe aty ku e provoj më shumë në shtëpinë time në Qerret. Vërtet? Mbas sa herësh ja ke dalë për shumë me sukses? Në windsurf, kur kem suar windsurfing. Do me thonë edhe tani mas 3 vjetë është temë që nuk ja dalë. Vërtet? Më përpare nuk e kisha mikrofonin në dorë, sepse isha duke bërë windsurf. Por tani të kapa. Më thuaj pak si quesh? Marina. Marina. Marina po e shikoje që kishte lënë windsurfing dhe ishe duke ushtruar sportin... Kitesurfing. Kitesurfing. Që për thëmë vërtetën është pak i vështirë dhe pashë u dorzove. E lë për shkak të... Shumë nga smojun për të reguar që jam e mirë. Jo, ideja ishte se sot Skyer, si shenë kushtet e përshtatshme, edhe binte. Nuk ishte ajë sa të tërishte dhe detyrova që të përfundoja atje ose të vija në këmbë. Unë bëj shaka, sepse ti duke shi nga unif. Për të ketë erë, ajde, ajde. Do vi pa tjetër. Me gjitha të përshia edhe nga uniforma që e ke shumë seriosisht, është profesioni yti? Jo, së është profesion, është më tepër pasion. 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 Kemi 8 vjetë që ushtrojmë. 8 vjetë? Ta. Që merësh vedhe me kajtin? Ta, me kajtin. Po me windsurf? Të them vërtetën, shumë pak jam marrë me windsurf, me shortim është marrë me windsurf dhe pasaj me kitesurf. Bashkëshort i quhet? Sajmir. Sajmir, a Sajmir. Sajmir jeti Sajmir në windsurf? Më i miri në botë.
Më thuaj pak se mirë se ti besoj, po më ndoqe ndonjë çik kur po e provoja? Po, ju ndoqe gjithkohës. Si të duka? Për fillim sta shumë mirë. Eca ty, do me thënë ja dola me sukses për herë të parë. Po, kushtet ishin e shumë favorshme për ty. Edhe kushtet. Duket se jemi gjithkohon në dorë të erës, në të dyja sportet, edhe në kitesurf, po edhe në windsurf. Ka raste për shumë që nuk ja del në njëherë me sukses ose shgënjesh? Fillimet kanë qenë gjithmonë vështira. Do me thënë, përfundoje lark, përfundoje thell, të vinin të mernin, ka pas eksperienca nga më të ndryshme. Tani që fillon ja meri qik dorën edhe kërkon qik më shumë eksperienca, do me thënë që ose të kërcesh, ose të kthesh, të bësh numra nga më të ndryshmet, po është gjithmonë në kërkim të erës. Do me thënë, ku të ketë erë, të vrapojmë pas erës, kjo është kushtet. Ky besoj ishte edhe komenti më i bukur, gjithmonë në kërkim të erës. Të dy bashk ju ka lidhur kë sport? Me vërte? Këtu njoftëm leo. Këtu jeni njohur me njëri tjetrin? Ja. Këtu njoftëm. Do me thënë, ti ke 8 vjetë që merresh me kajt. 8 vjetë keni edhe bashk? Pa. Vërte? Pra ndaj e di se ka. Bëra logarin, pra ndaj thëm. E shfridzoni gjithmonë fundjavat për të marrë me sport, me pasionin të uaj? Pa, në fakt dhe të me sport. Dhe më dhe në gjithë pushimet tona janë të orientuara drejt erës, drejt sportit, nuk ka pushime që të shkojmë të rinë edhe ka që jo. Janë pushime në kërkim që okej, ku dhe ikim për windsurf, ku dhe ikim për kitesurf, ku dhe ikim për diçka tjetër, ose wakeboarding, ose gjëra tila, po gjithmonë ka një gjë. Më vjen shumë mirë që ju takova, edhe me gjithë se sot nuk pata do të mundësi që ta provoja kajtin, e rëndësishme është që e pashë se si funksionon. Ndoshta një ditë mund të takojemi në pushime on top të tre, edhe pse jo të më mësoni edhe mua kajtin. Pse jo. Dakord? Do të bëjmë pjesë grupit. Dan. Mirë, tani është momenti që t'japim vlerësimin e kësaj eksperiencë dhe kësaj guide, si që bëjmë gjithmonë. Tu ta nisë me guiden. Iliri, një njeri shumë i mirë, shumë pozitiv, absolutisht më dha të gjithë instruksionet që më duheshin për windsurfing edhe për varkën me vela për të më shpjeguar, sigurisht edhe nga ana teorike, por edhe në praktik. Kështu që Iliri do t'i japë 5 pikë. Përsa i përket pastërtis, dihet që këto janë guida të cilat janë eko, pra nuk e ndosin as pak ambientin dhe nuk e ndosin në dyshim as pastërtia e plazhit të Velipojës. Përsa i përket vështirësis, do ta klasifikoja një guid të vështirë, nëse vështirësia do jetë nga një më e vështira, që nuk mund të bëhet nga të gjithë, dhe deri në 5 që mund të bëhet nga të gjithë, do ta klasifikoj me 3 pikë, sepse të duhet që të kesh një lloj përgatitje fizike. Kalojmë tek adrenalina. Është një sport që t'jep adrenalinë në maksimum, sigurisht që ti je në përballje me ligjet e fizikës edhe në përballje me erën. Kështu që adrenalinës do t'i jap 4 pikë, po i ul vetëm një pikë që ne e mbajmë gjithmonë për ato sportet tona ekstreme. Dhe çmimi, kjo guidë mish kushton 95.000 lekë, ku është e përfshirë edhe akomodimi për një natë, edhe ushqimi gjithashtu, dhe sigurisht edhe leksionet për të bërë windsurf. Si çmim, duke u përfshirë të gjithë këto elementë dhe komponentë, unë do ta quaj një çmim relativisht të mirë. Por për faktin apo për hatër se nuk mundet dot që ta paguajnë që të gjithë këtë kuotë, do t'i jap 4 pikë. Besoj, me këtë vlerësim jam treguar mjaftueshëm i drejtë e mbyll dhe këtë eksperiencë me windsurf në pushime on top. Huh! Sa bukur. Pëlqeu. Edhe ngjyrat e detit vinë ndryshe teksa ti je mbi tavull. Tani më thuaj sa e vështirë ishte për ty përpara se të shkosh te vlerësimet për guidën dhe sportin. Po, ishte një sfidë në fakt jo shumë e thjeshtë, por as shumë e vështirë. Është një eksperiencë që duhet ta provojnë që të gjithë ata që duan të ndihen sikur janë jashtë, meqë nuk dalim dot në fakt nga bordurat e kësaj Shqipërisë tonë. Të duket vetja sikur je në Kaliforni. Nuk të duket sikur je në fakt në Velipoj. Ha! Hello,
everybody. Mirë, e lë Florin në Kaliforni, ne mbetemi në Velipoj, edhe ky do të jetë tani gjykimi që do të vi pikërisht nëpërmjet vlerësimeve që gjithmonë kemi qenë kujdesshëm për t'i dhënë, edhe për të mos qenë as shumë të kripur, as shumë të sheqerosur. Kështu që Flor, eksperjenca merr? Eksperjenca me windsurf në Velipoj merr 4 yje. Dhe vlen sigurisht që të falenderojmë edhe Ilirin e Albania Water Sports që nuk nguron së eksperimentuari edhe promovuari guida dhe mundësi të ndryshme të shumta sportive dhe jo vetëm për të shijuar vendet më të bukura që Shqipëria ka, qoftë në Velipoj, po edhe nga skajet e Veriut deri në skajet e Jugut. E megjithatë, jo më kot është një ndër mundësitë më të mira për familjarët sepse windsurfing e bëjnë edhe fëmijët. Sa më vogël ti jesh, në fakt aq më lehtë është që ta mësosh si çdo sport tjetër. Po, vetëm përgatituni që të keni krahët e fortë edhe ta tërhiqni mirë. Ju ndihmon shumë për muskujt e shpatullës sidomos. Mes e lart muskujt do t'i keni yll, kështu që mos keni merak fare, vetëm futuni sportit e mos preferoni gjithmonë që të bëni ato pushimet vegetative ku thjesht qëndroni breakdate-it shtrirë në shezlon. E vërtet. Bëni dhe ju si Flori. Edhe pastaj bëni dhe ju si Flori, foli kjo, se në fakt kur keni nga pushime on top, shumë na thon njerëzit, jeni bër via nga muskujt. Mirë, tani do të kalojmë në një tjetër eksperiencë. Shumë do të ishim kurioz për të pyetur se çfarë po ndodh në jug, çfarë ka në këto momente në jug. Por edhe çfarë do të kalojmë tani në një tjetër eksperiencë. Kemi një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe pastaj ju tregojmë se ku e kemi degëdisur Flori Gjinin.